Çfarë kuptoni me akronimin LGBTI? Mendoj se ka të bëj me orientimin seksual, nuk di më. Me sa di unë ka të bëj me lesbikët, gejt, biseksualët, transgjinorët, një gjë e tillë. Çfarë? Ike vëllam, lëre atë. Ato reagime janë normale në një shoqëri patriarkale dhe tradicionale si jona, e cila nuk është e hapur ndaj dashurisë në përgjithësi. Asnjë person LGBTI nuk duhet jetoj përcënuar. Siguria për jetën është e drejtë bazë për çdo individ. Të rinjtë, personat e rritur që i përkasin komunitetit LGBTI janë bitë të këtij kombi, janë bitë familjeve tona, janë motra, vëllezër të afërmit tanë që kanë vendin e tyre për të jetuar mes nesh. Asgjë nuk ka ndryshuar. Ata mbeten fëmijët tuaj.